Përshëndes ndëruar teleshikues, do t'jemi së bashku në këtë hapësirë të intervistës, ku do të kemi në lidhje në Skype psikologen Ariana Muçaj për të folur më tepër mbi ngjarjen e rëndë të ndodhur në Shkodër. Zonja Muçaj, ju përshëndes. Përshëndetje. Faleminderit që jeni me ne në këtë intervistë. Ashtu pra dhe siç edhe përmenda pak më parë, në këtë ngjarje të rëndë të ndodhur në Shkodër është gjetur pra e vetvare e mitura dhe ndërkohë janë të humbur e ëma dhe dy vëllezërit e saj të mitur. Si mendoni zonja Muçaj, çfarë ka shtyrë nënën në këtë akt? Shikoj, më tepër do trajtoj aspektin e fenomenit në aspektin psikologjik, çfarë rëndon një individ për të çuar drejt aktit të vetflijimit të vetes. Ne jemi individ të ndryshëm dhe problemet e përditshme dhe problemet ato që ndoshta kanë një vështirësi më të madhe për të zgjidhur, nuk i përballojmë të gjithë njësoj. Dhe kjo pasaj shkakton edhe elementet e stresit, të cilët qoftë përjetohen për një periudhë më të gjatë kohore, pa tjetër që e çojnë individin kundrejt shenjave depresive, dhe ky depresion e bën individin që të ndihet i pafuqishëm, pa zgjidhje për t'i dhënë, ose më saktë për të gjetur zgjidhje për problemet e veta, dhe në një farë mënyre ajo që e bën atë për t'i dhënë një zgjidhje më të lehtë është edhe marrja e jetës, gjë e cila është akti i fundit që individi mund të çojë në mendje, dhe kjo zakonisht ndodh tek individët që vuajn nga format e depresionit, dhe pikërisht janë shenjat e para, do të thosha, që individët shfaqin të problemeve të shëndetit mendor. Pra, mund të themi që cilat... ka pasur një gjendje të rënduar psikologjike kështu. Për mendimin mund të amendsojmë. Po, pa tjetër. Nëse të gjitha rrethanat na çojnë në atë që quhet akti i vetflijimit të vetes, pra akti i vetvrasjes, unë do të thosha që çdo individ i cili e shikon veten pa rrugë zgjidhje, pra nuk mundet të gjejë një zgjidhje, ndihet i pashpresë, patjetër që mund ta gjejmë në akte të tilla. Zonja Muçaj, ky është një fenomen që e kemi hasur shpesh në shoqërinë tonë. Çfarë duhet të bëjnë institucionet për këtë fenomen? Sepse është një ngjarje tepër e rëndë. Gjëja e parë që institucionet kanë për detyrë është të sigurojnë jetën e qytetarëve. Flas tu për institucionet policore, sepse pikërisht për institucionet e ruajtjes së rendit. Ato janë të parët që duhet të japin ndihmë kur kërkohet një ndihmë, kur kemi zakonisht kur flasim për dhunën në familje, dhe ato duhet të jenë të parët të cilët duhet të reagojnë, jo vetëm ata, por edhe në përgjithësitë bashkiake ku ndodhen zyrat e përkujdesit shoqëror, ajo që ne i themi shërbimet sociale, janë pikërisht ata individ që identifikojnë më sakt familje të cilat janë me probleme sociale, ekonomike, me vështirësi, por qoftë edhe familje të cilat kanë nevojë për ndihmë, siç mund të jenë njerëz të cilët kanë probleme të shëndetit mendor. Gjithashtu të afërmit, jo vetëm pjesë, sepse edhe familja në vetvete është një institucion, jo vetëm institucionet shtetërore, por edhe në vetvete familja është vërtet një institucion ku të afërmit japin kontributin e tyre që kjo familje të heci sa më mirë, të ketë mundësi për të zgjidhur çfarë do lloj problemi që përballet, sepse ne e dimë që Organizata e Shëndetit Mendor ka thënë që në vitin 2020 problematikat më të mëdha që do të kenë shoqëritë në të gjithë vendet e botës do të jenë pikërisht problemet e shëndetit mendor. Biles ato kalojnë edhe ato që ne i themi problemet kardiovaskulare që zën edhe vendin e parë për sa i takon numrit të vdekjeve. E vërtet, bashkëshorti në fakt i zonjës ishte i përfshirë në kultivimin e lëndëve narkotike. A mund të themi kështu që kjo ka ardhur si një hakmarrje pra? Shiko, ti bashkosh të dyja ngjarjet bashkë, unë do të thosha që nuk bëjnë sens me njëra tjetrën. Por për të parë se si ka qenë e shkuara e individit, se si kanë qenë marrëdhëniet e tij me anën ekonomike që familjes i siguron, a janë këto burim konfliktesh më pas në familje nëse këto të ardhura janë të pamjaftueshme? Pra, të gjitha këto mund të shikojmë në disa aspekte. Për ta lidhur pjesën e tij të trafikimit ose të kultivimit të lëndëve narkotike, unë do të thosha që nuk ka lidhje me atë çfarë është si ngjarje dhe çfarë ne analizojmë në ngjarje në tërësi në aspektin psikologjik. Apo dhe dhunës që mund të jetë ushtruar pra familjarëve? Po, zakonisht dhuna psikologjike do të thosha është dhuna e parë që shfaqet në marrëdhëniet në çift, në marrëdhëniet bashkëshortore.
sepse gjithmonë konfliktet kur lindin gjithmonë për efekt të problemeve familjare, të cilat mund të jenë në lidhje me zhvillimin e fëmisë, me ecurinë e rritjes së fëmisë, me problemet që ka familja për mirëqenien e saj në tërësi. Dhe ato që ndihen më shpesh zakonisht është nduna psikologjike, e cila fillon nëpërmjet komunikimit, qoftë atij verbal dhe qoftë komunikimit jo verbal. Gjë e cila pasaj lë shenjë, do thosha, të dukshme në aspektin emocional të individit, por edhe në atë që ne i themi në aspektin mendor, sepse gjendja emocionale është e lidhur tërësisht me aspektin mendor të individit. Dhe kjo pasaj bëhet burim i shumë drejtimeve, do thosha, të mënyrës se si e përjeton një individ që ka një dhumë psikologjike të vazhdueshme, si e shikon veten e vet në këtë aspekt. Ndihet i papuqishëm ndonjëherë për t'i dhënë drejtim, por kur nuk gjen mbështetjen e duhur, pastaj kjo e vështirëson akoma dhe më shumë, dhe e vështirëson edhe e rëndon edhe më shumë gjendjen emocionale të individit, i cili fillon të ndihet, si thuash, në faj për atë çfarë është duke ndodhur. Dhe kjo ndonjëherë e bën edhe individin pastaj ta shikojë veten në atë vorbullën e të gjithë problematikës, sikur është ajo të marrë hapat ekstreme. Po, sigur është ajo piknisja e të gjithë problemeve që ndodhin në familje. Ndërkohë që, thash, duke qenë se jemi individ të ndryshëm dhe e përballojmë ndryshe, në një herë ka individ të cilët nuk i japin zgjidhje në mënyrë të menjëhershme problemeve, ose për t'i analizuar ato dhe për të gjetur zgjidhjen. Qoftë edhe për t'a ndihmuar veten, sepse në shumicën e rasteve, mirë është të kërkohet edhe ndihmë kur ti e shikon që je i papuqishëm për t'i dhënë drejtim një problemi të caktuar. Nisëm në këtë mbështetje që duhet ketë individi, zonja Mushaja. Mund të themi që është momenti që në vendin tonë të kërkohet ngritja praj një ministrie të familjes, praj një institucioni enkas që të merret me problemet familjare apo me denoncimet brenda në familje që bëhen dita ditës, le të themi kështu. Po, unë mendoj që Ministria për kace e çështjeve sociale besoj se e mbulon fare mirë këtë aspekt. Nuk është e nevojshme që sa herë që kemi raste të tilla të pretendojmë të ngrejmë institucione të reja. Problematika qëndron që a funksionojnë dhe a bashkërendojnë me njëra tjetrën këto institucione. Sepse kur flasim për çështjet sociale, duhet kemi parasysh që Nuk përmendim që në Kosovë është kërkuar specifikisht një ministri, pra e familjes, e mbrojtjes së familjes. Po, shiko, thash, çdo shoqëri ka problematikat e veta dhe kjo ndodh edhe me ecurinë e zhvillimit të shoqërisë. Por ministria aktuale që kemi, patjetër që ka politika shumë të mira, por puna është për t'i çuar ato dhe për t'i shtrirë vërtet atje ku është nevoja që ndihma duhet të shkojë. Sepse në fakt nëse ndërtojmë një strategji, kjo strategji duhet jetë e prekshme. Pra, çfarë kemi? Parsore, themi, në shoqërinë tonë. Nëse janë fenomene që janë të lidhura me ato që i themi marrëdhëniet në çift, në fenomene të lidhura me mbarvajtjen e familjes në tërësi, për probleme social-ekonomike, të gjitha këto do të thosha që mirë është që institucionet të ndërveprojnë me njëra tjetrën. Pra, mos t'ia hedhin topin njërës dhe të mendojnë që deri aty është punë e kryer dhe e mbaruar. Qoftë kur flasim për ato, unë do të thosha, për shërbimet sociale që i jepen nga njësitë bashkiake, mos të mjaftohen vetëm te ndihma ekonomike, tek ajo që ne i themi ndihma e paaftësisë, për aftësinë e kufizuar, por të shikohet pak më tej, përtej këtyre fenomeneve. Pra të shikohet fenomeni i dhunës në familje që ne e kemi në ditët e sotme, do të thosha, një nga problematikat më të mëdha në shoqëri. Ne her pas here jemi duke folur për raste të vajzave, të grave, të cilat humbin jetën pikërisht nga dhuna në familje. Edhe pse marrin një urdhër mbrojtje, ato përsëri gjenden të, si të thuash, të pambrojtura, jo vetëm nga shoqëria, por edhe nga institucionet. Tek ato ende ekziston frika e të bërë një denoncim, në fakt, mund të themi kështu. Po pa tjetër, për aq kohë sa ti nuk ke siguri, nuk ka një mbështetje. Ti nuk të jepet, po ty nuk të jepet një siguri, ty nuk të jepet kjo mbështetje nga këto institucione. Pra, nëse në një marrëdhënie në çift, ku konflikti është në mes, ku ka agravuar, përveç të dhunës psikologjike, është dhuna fizike që është e dukshme, sepse dhuna psikologjike është e pa dukshme tek syri tjetër i atij që të shef për te. Ndërsa dhunën fizike ne jemi në gjendje ta vëzhgojmë të gjithë për vetë faktin që ajo lë shenjë dhe është e dukshme, për aq kohë sa këto institucione i lënë çiftet brenda një territori të përbashkët, por të ndarë në dhoma të ndryshme, patjetër që frika për jetën, për sigurinë e jetës është patjetër në mes dhe nuk kemi pak raste, po kemi mjaft raste edhe të personave të cilët kanë një arsimim të mirë, do thosha, që janë bërë viktima të abuzimeve të dhunës. Është qartë. A është shoqëria jo mund të themi kështu në një krizë të madhe të këtyre rasteve të denoncimeve të dhunës
Dhe jam u qaj? Po në përgjithësi, ajo që ne i themi përsa i takon pjesës se si jemi rritur, në çfarë kulture rritemi, mënyrën se si edukohemi, të gjithë këto janë element që e bëjnë individin në njëherë që kjo dhunë që ndodhet brenda familjes mos të dalë për te mureve të asaj familje. Pra e kemi të vështirë për të kërkuar ndihmë për problemet, po themi problemet familjare që kemi. E kemi të vështirë që ta nxjerrim për te mureve tona. Pavarësisht mënyrës se si ne asimilohemi, duke lëvizur nga një vend në një vend tjetër, mos harrojmë që mënyra se si jemi formuar, pa tjetër që ne marim vetëm ato gjëra që i përkasin formimit tonë dhe vazhdojmë dhe i ruajmë ato tradite, ato zakone. Dhe në shumicën e rasteve, unë do të thosha që edhe nëse personi kërkon që të ketë një farë ndime, të kërkoj një informacion më tutje, pjesa më e madhe e familjarve bëhem penges për ta transportuar ose për ta nxjerrë jashtë mureve të shtëpisë atë që është duke ndodhur. Dhe kjo thash për vetë mënyrën se si zakonet më sakt, traditat ndikojnë në formimin, sidomos në formimin e grave në Shqipëri. Zonja Mushaj, sa ndikim dhe sa fajtor mund të themi e bëmë shoqëri në rastin konkret, duke qenë se është aluduar dhe është thënë në rrjetet sociale që te familjarët apo dhe komshinjtë e kësaj familje kishin ndjeni për këtë rast, për këtë dhunë? Shikon, ne kemi filluar të kalojmë nga një shoqëri, ajo shoqëria patriarkale, ku ne interesojmë për problematikat e gjithë se cilit prej nesh, por që mbeten në spektrin e thashethemeve. Ndërkohë kemi kaluar në një shoqëri individualiste, jemi duke kërkuar gjithmonë çfarë më prek mua, mos ta prek me pjesën tjetër, mos ta ngatroj me pjesën tjetër, çfarë është e mirë për mua, nuk ka pse unë të interesohem për pjesën tjetër, për aq kohë sa unë nuk prekem nga ky fenomen. Në shumicën e rasteve ne bëjmë një sy qor do tosha dhe një vesh shurt dhe kjo është ajo që na ndryshon ose mënyrën se si e kemi kuptuar ne pjesën e individualitetit. Në qoftë se flasim për shoqërit perëndimore, do të shikoni që qoftë edhe një e bërtitur, një e ngritur e zërit, një ndryshim i formës së komunikimit që ndodhet. Ata telefonojnë shërbimin social apo policinë. Ata menjëherë po janë të ndërgjeshëm, pra ne nuk e kemi këtë formë ndërgjegjësimi. Ne ende shikojmë vetëm interesin personal, për aq kohë sa nuk prekenmi, por harrojmë që në krahun tjetër patjetër ka njerëz që buajnë, njerëz që duan të kërkojnë ndihmë, por ndonjëherë ndrydhja, mbyllja që i bëhet izolimi, nuk e lejon personin që të kërkojë ndihmë. Dhe kjo pasaj është edhe ajo ana negative që kujtohemi mbasi ka ndodhur ngjarja, të themi që pse nuk e dhamë ose pse nuk ishim ne prezent për të dhënë një ndihmë të mundshme. Pra ende ekziston për le të themi shumë patriarkizmi tek neve, pra si një shoqëri ende prapambetur në thonjza mund të themi kështu. Po, pa tjetër. Unë do të thosha që duhet kohë që të shfrënjosen këto lloj mentalitetesh. Nuk është puna që mentaliteti shfrënjoset me lëvizjen nga zonat rurale drejt zonave urbane ose metropolit, sepse ti lëviz vërtet nga ai vend, por ti vjen me atë mentalitet. Ti merr nga ai vend ku po shkon, por ti merr dhe asimilon pikërisht atë që ti e ke të nevojshme brenda asaj kulture që ti ke. Pra, është pak e vështirë do të thoshja, sidomos shërënjosja para gjukimeve, sepse ne imi vërtet një shoqëri para gjukuese, sidomos në aspektin e të qënurit djallë ose vajzë, dhe ne i ruaj mende këto koncepte me një fanatizëm të thellë do të thosha, dhe mënyra se si shikohet gruaja dhe si shikohet buri në shoqërin shqiptare. Zonja Mushaj, si duhet të zgjohemi ne si një shoqëri për të qenë më të ndjeshëm ndaj problemit të tjetrit? Shikon, në radhë të parë duhet të mësojmë të kërkojmë ndihmë. Nuk është turp të kërkosh ndihmë, nuk është turp që të jesh i ndërgjeshëm dhe i përgjeshëm me ato çfarë ndodh rreth teje. Pra, ky mjedis i përbashkët ku ne jetojmë është në të mirën e të gjithëve. Nëse do të jemi të përgjeshëm dhe do të kemi, si thua, ndërgjegjen qytetare për të raportuar ose për të çuar informacionin aty ku duhet, unë do të thosha që do të fillonim dhe të reduktonim, jo të eliminonim, se në të gjitha shoqëritë ndodhin fenomene të tilla, por të paktën do të bëheshim njerëz ose qytetar më të përgjegjshëm për të, si thua, për të reduktuar këto fenomene, sepse sa më shumë informacion sot, sidomos për liritë dhe të drejtat që ka individi, do të thosha që të bën më të përgjegjshëm.
e bën jetën e qytetarëve më të mirë dhe aq më tepër të komunitetit ku ti jeton më të mirë, sepse kemi plot raste të dhunës në familje, të cilat ne jemi prezent, kemi dieni se çfarë ndodh, por thash, vetëm ideja që ne nuk duhet të prekemi dhe s'kemi pse të bëhemi objekt i asaj ngjarjeje, indiferenca jon bën që të kemi dhe raste me viktima në mes, gjë e cila unë do të thosha që ka ardhur momenti që të gjithë si qytetar, të gjithë si shoqëri, të jemi më prezent në jetën e njëri tjetrit dhe të kuptojmë që çfarë është e mirë e jona është e mirë e të gjithë pjesës së komunitetit ku ne qëndrojmë. Patjetër, kjo nuk duhet diskutuar dhe të gjithë duhet të reagojnë në këtë pjesë, por doja dilja tek përgjegjësia që kanë institucionet. Ne kemi organizata jo fitimprurëse pafund në vendin tonë ku në fakt kanë këto përgjegjësi. Ku mendoni ju se kanë ndështuar këto organizata? Çfarë mund të themi? Po, në fakt po të shikoni, pjesa më e madhe e organizatave bëhen pjesë e një problematike në momentin që bëhet zakonisht vizive ose dukshme nga media dhe atëherë ngrihet një numër i konsiderueshëm organizatash të cilat kërkojnë që të japin ndihmën ose të gjenden prezente për të dhënë ndihmën e tyre. Unë do të thosha që në zonat të caktuara këtu ku këto organizata funksionojnë, bashkëpunimi duhet të jetë i gjatë gjithë kohës, jo vetëm në momentet që sepse këto organizata funksionojnë me projekte, në momentin që ky projekt mbaron, duke sikur mbaron dhe puna e tyre. Unë do të thosha që ndonjëherë edhe ajo puna vullnetare që ne si shoqëri e kemi humbur ose më saktë nuk e kemi ndjenjën e vullnetarizmit, këto projekte duhet vazhdojnë edhe në mënyrë vullnetare për t'i ardhur në ndihmë sidomos një numrit madh grave që ka nevojë, nevoja sociale ekonomike, por edhe për probleme të cilat ne flasim her pas here, siç është probleme fenomenet e dhunës, të papunësisë të gratë. Pra janë të gjitha tema të cilat janë tema delikate, por që duhet të jenë her pas here të prekshme dhe her pas here të flitet për to. Pra mos të mbetim vetëm në situatën kur ndodhin ngjarje të tilla dhe ne të gjithë bëhemi më të përgjegjshëm për të thënë opinionin tonë dhe aq më tepër për të dhënë edhe diçka më shumë për te asaj që ne mendojmë se jetën e përditshme japim. Zonja Mushaj, si mund ta ndërgjegjësojmë ne shoqërinë për t'i dhënë fund këtyre pra papërgjegjësive kështu apo le të themi për të shtyrë që të mund të bëjnë denoncimet apo për të qenë pra le të themi hapur, për të folur hapur mbi dhunën që ushtrohet apo edhe në problemet që shoqëria ka? Po, hapi i parë njërë është pjesa e edukimit. Sa mirë ne japim format e edukimit në përshkollat tona në lidhje me fenomenin e dhunës, edhe me llojet të ndryshme fenomenes që ka shoqëria jonë sot. Pra, unë them që hapi i parë është edukimi, sepse aty fillon çdo gjë. Nuk kemi të bëjmë vetëm me atë që çfarë ndodh në familje. Të gjithë fëmijët shkojnë në shkollë, të gjithë fëmijët arsimohen, të gjithë fëmijët ka nevojë për edukim. Pra, mësuesit janë hapi i parë, do thosha, përveç familjes që janë mësuesit e parë, por shkolla është ajo që i trajton këto fenomene. Aty kupton se çfarë është dhe cilat janë pasojat e këtij fenomeni ose të atij fenomeni. Dhe mbi të gjitha se si mund të kërkojmë ndihmë, kujt mund t'i drejtohemi, sepse jo të gjithë kanë një informacion dhe janë të mirë informuar për çdo gjë çfarë ndodh rreth nesh. Në shumicën e rasteve ne dimë sot që jemi bërë pjesë e botës së teknologjisë, por jo të gjithë kanë mundësinë dhe kohën për të qëndruar brenda saj dhe për marë informacione të mundshme dhe jo të gjithë kanë arsimimin e duhur për të, si të thuash, për të hyrë në këtë, po them, informacion kaq të madh që ne kemi rreth nesh. Prandaj po them që shkolla është një nga elementët kyç, do të thosha, në edukimin e të rinjve, që ne mos të kemi forma të tilla dhe aq më tepër nuk është turp të kërkosh ndihmë. Pra kjo është gjëja e parë të kuptojmë dhe aq më tepër kur ti ndodhesh në një ambient të dhune, gjëja e parë është të perceptosh që ti je duke u dhunuar. Pra të reagosh ndaj kësaj dhune. Të reagosh, është forma të kërkosh, të reagosh, të largohesh nga ambienti dhunës, është shumë e rëndësishme që mos kesh pasoja fatale për vete, për fëmijët. Apo dhe konkretisht për fëmijët, si që dhe është përmëndur në këtë rast të rënd, pra, ku janë përfshirë dhe tre të miturit. Mos harrojmë që një nën e cila është e abuzuar psikologjikisht, bashkë me të janë të abuzuar edhe fëmijët. Një nën e cila është e abuzuar fizikisht, edhe pse fëmijët ndoshta nuk janë të abuzuar fizikisht, por dhuna psikologjike që ushtrohet nën presion mbi nënën, gjatë gjithë kohës është një dhunë e cila ndikon totalisht mbi fëmijët, mbi psiqikën e fëmijës, sepse kemi fëmijë të grup moshave të
ndryshme, ndryshe e percepton një grup mosh, ndryshe e percepton grup mosha tjetër. Dhe unë të thosha që kjo është ajo që janë totalisht në përgjithësime të mundshme, duhet them, përsa i takon aspekteve të dhunës dhe formave të saj, se si ndikojnë të personi që është duke u shtruar dhuna, por edhe të personat përveç që mund të jenë fëmijat. Në qartë, zona Muqa, ju falenderoj për këtë intervjist, për këtë lidhje në Skype, dhe uroj dhe shpresoj që kjo intervjist të këtë shërbyrë sa do pak për ata që e kanë dëgjuar dhe për të dëgjestuar, pra në lidhje dhe me këtë rast, por edhe me rastet që hasin gjatë jetës të tyre, gjatë përditshmërisë të tyre. Faleminderit juve dhe unë do të thosha që të kërkojnë, mos të kenë tur, por të kërkojnë ndihmë, sepse ndonjëherë edhe kërkesa që ti bën për ndihmë, edhe kërkesa e informacionit mund të të shpëtojë jetën, por mund të të shpëtojë edhe nga fenomeni i dhunës që ti mund të kesh brenda familjes. Patjetër. Faleminderit edhe një herë. Ishin pra me zonjën Ariana Muçaj për të folur më tepër mbi ngjarjen e rëndë të ndodhur në shkollë dhe do ndalemi tani për pak minuta publicitet.